Pas plot 16 vjetësh qeverisje të kancelarës Merkel, është formuar në Berlin qeveria re me kancelar Olaf Scholz. Kjo qeveri njëtë ndryshe në emrin Ampel Koalicion, ose më sakt, koalicioni me tre ngjyrat e semaforit. Tre partit që formuan koalicionin e ri, SPD, Grüne dhe FDP, kanë firmosur një kontrat koalicioni qeverisës. Kjo kontrat përmban detyrat që qeveria e re Gjermane ka marrë përsipër të përmbushi gjatë qeverisjes 4-vjeçare. Pika kryesore e kontratës është marrëveshja klimaterike. Qeveria e re ka si synim të përshpejtoj daljen nga prodhimi i energjisë me materiale të dëmshme për ambientin si qymyrguri. Ndryshe nga plani i qeverisë Merkel për të mbyllur fabrikat e qymyrgurit deri në vitin 2040, qeveria e re pretendon të prodhojë energji 100% të pastër pas vitit 2030. Pra përshpejtohet procedura me plot 10 vjet. Gjithashtu është rënë dakord që të punohet dhe për mbylljen e reaktorëve bërthamor. Lajmi më i bujshëm është marrëveshja për pezullimin e prodhimit të makinave me motor me djegje pas vitit 2035. Me këtë marrëveshje, qeveria Scholz i përgjigjet pozitivisht kërkesës së Bashkimit Evropian për të pezulluar motorët me djegje pas vitit 2035. Pritet që qatë qeverisjes së koalicionit të SPD, Grüne dhe FDP të fiksohet rroga minimale për të gjithë Gjermaninë në 12 euro ora e punës. Kjo shifër megjithatë nuk pritet të hyjë në fuqi para vitit 2023. Për sa i përket mini-job, pra punës dytësore të tipit part-time, pritet që kufiri të arrijë në 520 euro në muaj. Kufiri i mini-job sot është 450 euro në muaj, pra rritet me 70 euro. Mini-job është punë part-time dhe nuk taksohet, por i paguhet punëmarrësit e plot. Ka planifikuar gjithashtu ndërtimin e 400.000 banesave të reja në çdo vit në Gjermani. Nga këto të paktën 100.000 banesa do të shërbejnë si banesa sociale. Pra qeveria e re pretendon të japi një bum ndërtimit. Me këtë vendim, qeveria gjermane kërkon të mbajë nën kontroll rritjen e vazhdueshme të qerave. Shtëpiat që jepen me qera nga viti 2022 do t'i përmban një regulli të veçanë. Si pas këti regulli, qeraja nuk do të lejohet të rritet deri në vitin 2029. Pra do ketë një blokim të qeras në nivelin që është në 2022-shin për shtëpiat që do të jepen për herë të parë me qera pas datës 1 janar. Tre partitë qeverisëse kanë planifikuar gjithashtu të ulin moshën minimale për të votuar. Në diskutimet paraprake, përfaqësuesit partiak ishin të mendimit që të rinjt nga mosha 16 vjeçare janë plotësisht të aftë për të vendosur për të ardhmen e tyre. Kjo ka sjellur që në kontratën paraprake, partitë qeverisëse të vendosin ndryshimin e ligjit sjellor, duke i dhënë të drejtën kështu dhe 16 vjeçareve të votojnë. Ky ligj sigurisht nuk ka hyrë ende në fuqi dhe pritet të hyjë gjatë qeverisjes 4-vjeçare të qeverisë Scholz. Nga viti 2022 pritet të ndryshojë dhe ligji për të huajt. Ligji për të huajt shihet nga partitë qeverisëse si shumë i vjetër dhe i papërshtatshëm me aktualitetin. Ky ligj do të sjellë gjithashtu dhe një sër lehtësimesh dhe për shqiptarët të cilët jetojnë në Gjermani deri diku pa leje qëndrimi ose për ata që kanë aplikuar ose duan të aplikojnë për vizë në të ardhmen. Se si do të funksionojë nuk është vendosur ende, por me siguri do të sjellë lehtësime të mëdha. Në kushtet që Gjermania ndodhet, me një kërkesë të madhe për forcë punëtore, ligji i vjetër pengon zhvillimin ekonomik dhe duhet të përmirësohet sa më shpejt. Ligji i ri, për shembull, pritet të jap të drejtë punë personave që jetojnë
në Gjermani prej 5 vitesh pa leje qëndrimi, të pajisen me 1 vit leje qëndrimi prove, nëse nuk janë dënuar më parë. Megjithatë, për mënyrën pra se si do të procedohet, duhet të pritet derisa ky ligj të kalojë në parlament. Fakt është që qeveria e re pritet të lehtësojë procedurat e aplikimeve për viza dhe leje qëndrimi gjatë qeverisjes 4 vjeçare. Dhe personat që janë të pajisur me duldung, pritet të përfitojnë nga ndryshimi i ligjit për të huajt në territorin gjerman. Ndërsa ata që kanë përfituar azil pritet të pajisen me të drejtë pune. Në mënyrë të papritur, qeveria e re gjermane ka vendosur të legalizojë shitjen e kanabis sativës në dyqane të legalizuara. Personat madhor, përdorues të kanabis sativës, do të kenë mundësi të blenë atë në dyqane të posaçme, të cilat do të mund të gjehen kudo në Gjermani. Nëpërmjet këtij vendimi, qeveria gjermane kërkon të rrisë numrin e turistëve nga vendet fqinje. Pra legalizimi i kanabis sativës do të tërhiqte shumë turistë nga vendet fqinje të cilët e kanë ende të ndaluar përdorimin e tij. Nëpërmjet kësaj kontrate, partitë qeverisëse marrin përsipër detyrime për të zbatuar gjatë qeverisjes 4 vjeçare. Normalisht këto detyrime duhen zbatuar sepse janë të shkruar në kontratë, por edhe në qeverisjen e mëparshme ka patur disa pika të kontratës së koalicionit të cilat nuk u zbatuan deri në fund të qeverisjes 4 vjeçare. Shpresojmë që kjo qeveri e re t'i përmbahet kontratës së koalicionit. Për sa i përket të drejtës së të huajve ose ndryshimit të ligjit për të huajt, në momentin e parë që ky ligj do kalojë në parlament ose në momentin e parë që do ketë informacione më të sakta, sigurisht do ja u publikoj në faqen gjithçka rreth Deutschland. Ju faleminderit dhe mirë dëgjofshim në videon e ardhshme. Duke ju falendruar për shikimin, ju ftoj të abononi në faqen ton YouTube, si dhe të na ndiqni në komunitetin ton Facebook dhe Instagram. Në faqen ton YouTube do të keni mundësinë të ndiqni jo vetëm aktualitetet e fundit në Gjermani, por dhe informacionet bazë që ju duhen për të jetuar në shtetin gjerman. Në faqen tonë YouTube mund të ndiqni gjithashtu dhe leksione në gjermanisht. Ju faleminderit dhe mirë dëgjofshim në lajmin e ardhshëm.